Përshëndetje miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Brenda shtëpisë Big Brother Vip ka hyrë Bora Zemani. Fansat nxjerrin videon që po qarkullon me shpejtësi. Beatrix përballet me të papriturën. Trekën që I krijuar mes këngëtares Beatrix Ramosaj, aktori Donald Vesha dhe moderatores Bora Zemani ka pushtuar mediat roz. Fansat kanë publikuar një video ku një ari ka hyrë në shtëpinë e Big Brother VIP dhe qëndron me çiftin Donald Beatrix jashtë shtëpisë. Kjo është prova e javës dhe banorët nuk duhet të reagojnë, por fansat aludojnë se pas ariu qëndron Bora Zemani. Sipas atyre, I nxjerr zbuluar momenti kur Beatrix kërkon t'i jap dorën ariut, siç bëri me Donaldin, por një gjë e tillë nuk ndodhi, ndërsa të tjerët aludojnë se pas skenës qëndron Semi.